Me kthyer sërish në studio, do të zhvillojmë edhe një bisedë tjetër në këtë program të mëngjesit, Mirëmëngjesi Kosovë, mirëmëngjesit gjithë juve shikues nderuar, të cilët jeni inkuadruar tashmë në programin ton. Do të bisedojmë lidhur me shkollën ndërkombëtare franceze në Prishtinë, e cila do të fillojë me 1 shtator 2017, pra këtë vit në Prishtinë, dhe mysafirët tanë janë Fitore Sadiku, drejtoresh vendore e kësaj shkolle. Mirëmëngjesi, mirëserdhët, dhe Jean-François Leroc, që është drejtor i sistemit shkollor, apo jo, këtyre shkollave? Kryetari i shkollave franceze në rajon. Kryetari i shkollave franceze në rajon. Mirëmëngjesi. Bonjour. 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 Atëherë, e thamë që do të kemi edhe një shkollë në Kosovë, e cila do të jetë shkollë franceze. Ne gjatë kësaj periudhët pas luftës Kosovë, ose viteve të fundit, jemi mësuar dëgjojmë shumë për shkolla britanike, gjermane, Amerikane, Shqipërisë, amerikane. Kësa herë do të kemi një shkollë franceze, apo jo? Alors, comme je viens de dire, on va avoir une nouvelle école au Kosovo, mais depuis après la guerre du Kosovo, on a entendu parler de plusieurs écoles américaines, d'Albanie et d'autres. Et voilà, maintenant, c'est l'occasion de l'école française ici. Çfarë do të ofrojë shkolla franceze më shumë se shkolla tjera, ose cila do të jetë ndryshimi mes shkollës franceze dhe shkollave tjera? Alors, qu'est-ce que l'école française peut offrir à notre public? Quelque chose de différent que d'autres écoles offrent? Alors, aujourd'hui, l'enseignement français est, avec le réseau américain, le seul réseau d'écoles qui est présent sur à peu près toute la surface de la planète. Atëherë, kjo sistemi i shkollimit francez së bashku me atë amerikan është rrjeti i vetëm i shkollave, domethënë që gjenden në gjithë planetin. Il y a 495 écoles françaises dans 135 pays. Domethënë në 37 vende ka përmi 480 shkolla franceze. C'est-à-dire que pour quelqu'un qui a une carrière à l'international et qui déménage souvent, il a l'assurance de toujours avoir la continuité de la scolarité pour ses enfants. Për shembull, për një person që ka gjithmonë punon jashtë vendit, domethënë gjithmonë mundet fëmijët me shkollu në për këto shkolla dhe gjithmonë e ka ekvivalencën se cilën vend që shkon. Et ensuite, ces 495 écoles, elles sont homologuées par le ministère français de l'Éducation, c'est-à-dire qu'il y a une garantie de qualité et de respect des programmes. Dhe këto shkolla 495 që janë gjithsejt janë të homologuara me Ministrinë e Arsimit francez dhe domethënë cilësia e arsimit është e njëjtë në të gjitha vendet edhe njëjtë me Francën. Et enfin, dernier élément qui est peut-être important pour beaucoup de familles du Kosovo, c'est que une fois que le diplôme obtenu dans notre école a exactement la même valeur que s'il avait été obtenu à Marseille ou à Paris. Edhe domethënë një tjetër element që shumë i rëndësishëm për familjet kosovare këtu është që nëse fëmiu ka marrë diplomën te na, është e ngjashme diploma sikur me një fëmijë francez që ka marrë diplomën në Marseille, në Paris apo diku tjetër. Ju do të jeni drejtoresh e shkollës franceze në Prishtinë? Unë jam drejtoresh administrative e shkollës këtu në Prishtinë. Prishtinë do të hapet fillimisht, në Prishtinë, po. Keni menduar që Prishtina të jetë pika ku ju do të hapni? Zakonisht janë kryeqendrat, kështu që. A pyetja që fillimisht më bie në mend është keni siguruar stafin? Kush do të jetë stafi mësimor? Tash përgjigjem, okay. Po. Atëherë stafi në për të gjitha shkollat franceze është staf francez. Domethënë të gjithë profesorët mësuesit që punojnë aty janë të licencuar, kanë titullin nga Ministri i Arsimit Kombëtar francez. Domethënë është kusht për mi pas stafin, edhe mandej do të ketë edhe asistente, kuptohet frankofone që janë të certifikuara me eksperiencë që ndihmojnë në këto mësimdhënien e nxënësve. A është kusht që fëmijët të kenë njohuri bazike gjuhës frenge? Jo, ne për shembull isha në Shqipëri, jo në këtë javë isha në Shqipëri për ta parë sistemin shkollën franceze të Tiranës, domethënë atje, edhe ka fëmijë aty që vinë që nuk flasin asnjë gjuhë, shumica domethënë kosovar shqiptar që janë atje. Kur vinë në shkollë nuk flasin asnjë fjalë, gjithë mësimi bëhet në frëngjisht. Kuptohet në fillimin me pas ndihmë me gjeste, me diçka tjera ose fëmijën e ndihmon, mirë po, mas 5 muajve fëmijët flasin frëngjisht, domethënë pash vetë dhe vërtetova të moshat e ndryshme, jo vetëm te një moshë. Domethënë fëmija adaptohen edhe mas një kohë të flasin frëngjisht. A do të kenë lëndë mësimore në gjuhë shqipe? Atëherë është e mundshme me pas kusht lëndë shtesë, gjuhët për shembull, anglishtja ofrohet, është frëngjisht e gjuhë e huaj për ata që dojnë me mësu frëngjishtën për fëmijët që nuk e flasin frëngjishtën më shpejt. Frëngjisht e gjuhë e huaj edhe ajo është me profesor të licencuar.
edhe mandej Shqipja gjithsesi. Do të gjuhë e cila do të mësohet nga klasa e para, po jo? Atëherë varet prej se kjo është shtesë në program, mandej janë disa prindë që dojnë mësu shqipen, disa anglishtën, varet prej familjeve se çka dëshirojnë. Domethënë është një shtesë në program. Sepse edhe bilingualizmi është vërtetuar që është shumë e mirë për njerëzit. Trilingualizm. Në zakonisht aty janë tri gjuhë, domethënë është Frëngjishtja, la langue maternelle, gjuha e nënës, domethënë, që është français et anglais. frëngjishtja edhe anglishtja. Do thotë një nxënës i cili mbaron shkollën në shkollën franceze do të ketë një uri për të trija gjuhët. Për të tri gjuhët. Mirë. Më duhet ta bëj këtë pyetje për zotin Le Roc. Shkolla është shtetërore apo është private? Une question alors pour monsieur Le Roc, est-ce que l'école est privée ou publique? C'est une école privée. C'est une école, alors, c'est une école qui est privée et qui est homologuée par le ministère de l'Éducation nationale. Domethënë është një shkollë private, mirë po shkollat private homologohen. Certifikohen nga Ministria e Arsimit francez. Po edhe në Kosovë besoj, sepse Po edhe në Kosovë sigurisht edhe kjo do të bëhet edhe në Kosovë. C'est-à-dire que on est inspecté tous les ans par l'inspecteur de l'Éducation nationale. Çdo vit domethënë shkollat inspektohen nga inspektorët e Ministrisë Arsimit francez. Et que nos professeurs sont titulaires de l'Éducation nationale. Dhe ato që thash më herët, profesorët tonë janë titullar, domethënë janë të licencuar nga Ministria e Arsimit francez. Cilat janë të kushtet që ju ofroni? Quelles conditions për nxënësit? Offrir pour nos élèves, pour les élèves? C'est-à-dire? Për çfarë kushte? Kushte në përgjithësi, sistemi arsimor, metodologjia la méthodologie d'enseignement. Besoj që ata do të kenë një sistem, si që përmendi zoti Le Roc, francez, dhe qëndrimi tyre do të jetë më gjatë se që e kemi ne. Et après, les enfants restent toute la journée à l'école. Les différences que... Donc, alors, le système français, c'est 26 heures d'enseignement par semaine. Sistemi francez kërkon 26 orë mësimi në javë. 35 semaines par an. 35 ose 36 varet prej mësimi në vit. Alors, en règle générale, l'école commence à 8h30 et finit à 15h30 tous les jours. Zakonisht, do me thonë, fillojnë mësimin në 8:30 fëmija dhe përfundojnë në 3:30. Pour les élèves du Kosovo, il y a aussi 6 heures par semaine du programme national. Edhe për fëmijët që janë të Kosovës, ka dhe 6 orë të programit kombëtar. Et pour nous, c'est très important que, quand il le souhaite, la famille peut toujours retourner son enfant dans le système public du Kosovo, s'il le souhaite, et que l'enfant ne soit pas perdu. E mandej këto 6 orë që janë brenda javës për fëmijët vendas, atëherë është që në moment që prindërit dëshirojnë mos ta vazhdojnë shkollimin e fëmijës në shkollë për çfarëdo arsye, atëherë fëmia mund të gjetë veten direkt në arsimin e Kosovës, për shembull. L'objectif n'est pas de transformer les élèves en petits français. Objektivi nuk është që fëmijët i kthejmë t'i bëjmë francez të vegjël. L'objectif c'est d'en faire des citoyens ouverts d'esprit, mais des citoyens du Kosovo. Ajo që qëllimi jonë është të bëjmë qytetar me mendje të hapur, po që janë të Kosovës. Është menduar, besoj, për transportin, për objektin ku ata do të mësojnë, infrastruktura. On a déjà trouvé l'école, le transport. Les locaux, là, on commence les travaux maintenant. On a 3 mois pour être prêt. I kemi 3 muaj për me përgatitur, për me bën, e kemi gjetur objektin. Donc on est situé sur Dragodan, à l'arrière de l'ambassade des États-Unis. Dhe më jemi mbrapa rruga 24 maj që është mbrapa ambasadës Amerikës në Arbëri. Le transport sera proposé la 2e semaine après la rentrée scolaire. Atëre zakonisht propozojmë edhe transportin, por kjo bëhet në javën e dytë për arsye javën e dytë kur fillon mësimi. Voilà. Aussi la cantine. Et la cantine, bien sûr. Edhe shujtën zakonisht e kanë në drek. Mësimi zgjatet, me thënë, prej orës 8:30 deri në orën 12. Në 12 është kjo pauza e drekës, deri në 1:30. E aty është edhe dreka, do me thënë, natërar, që nuk jenë në kohë të mësimit ajo. Ju mendoni se do të fillojnë me një shtator? Tamam, sigur do të fillojnë. Në fakt do të fillojnë, besoj, me 4 shtator për shkak datës që i bje e premte. Kështu që
dhe është kompatibil me sistemin arsimor, besoj edhe në Kosovë, orari, apo keni një orar më të ndryshëm, thjesht atë e vendosni ju? Atëherë orari nuk është i përshtatet sistemit francez, kuptohet disa fejse marrin prej Kosovës, por zakonisht janë 6 javë ose 7 mësim dhe 10 ose 2 javë pushim, kështu shkon. Për arsye se sistemi francez. Pushimeve dimrore, kemi pushime dimrore, verore, domethënë janë aty brenda sistemit kalendarit shkollor që kemi, janë të parapame. Ajo që është kryesore, domethënë është 26 orë në javë edhe 36 javë në vit me pas mësim, që me mbërrit të gjitha kurrikulat me përfundu. Dhe ajo që është, pika kryesore është, sa do të kushtoj? Alors, pour le prix. Sa do të kushtoj një familje që... C'est important, c'est important. është shumë e rëndësishme. Très important. Alors, on a une politique de tarifs qui fait une différence entre les familles internationales et les familles du Kosovo. Që është i ndryshëm për familjet ndërkombëtare dhe familjet vendase të Kosovës në këtë rast. Les prix commencent pour les petites classes. Nous, on accepte les enfants à partir de 3 ans. Atëherë çmimet dallojnë se fëmijët ne I pranojnë prej moshës 3 vjeçe. Et donc le prix, plus l'âge grimpe, plus les prix sont élevés. Edhe sa më shumë domethënë rritet mosha, rriten edhe çmimet. Mais pour essayer de simplifier les prix, pour donner une image en termes de chiffres, l'année moyenne, c'est un petit peu moins de 5 000 € pour les familles internationales. Atëherë viti shkollor, po jap një shifër mesatare, po thosë për tash nuk nga klasa e parë, për shembull, po themi që është prafërsisht më pak se 5. Besoj që nga mosha 3 vjeçare është parashkollore, a? Po, domethënë parashkollorët janë sistemi francez është ndryshe, po domethënë 2 vjet deri në 5 vjet është një klasë e veçantë, domethënë ndryshojnë çdo 2 vjet, domethënë janë grupet e veçanta. Sa themi klasa e parë, regjistimi klasën e parë. Sa do të jetë çmimi? Okej, zotriu në dha një mesatare për përgjithësi, domethënë mesatarja është më pak se 5.000 € në vit I kushton një familje ndërkombëtare. Një familje ndërkombëtare. Ne po flasim për Kosovë, për familje shqiptare. Un petit peu moins de 3 000 €. Më pak se 3.000 €. Që bie një ngarkesë rreth 280 € në muaj? À peu près 280 € par mois. C'est ça. Po, kjo. Mendoni që është shumë për kushtet ekonomike? Apo është një tarif që ju e aplikoni? C'est un peu... Vous ne pensez pas que c'est une tarif un peu lourd pour les familles d'ici? Si, bien, il est évident qu'on ne peut pas s'accueillir à l'ensemble de tous les élèves et de toutes les familles de Pristina. Donc forcément, il y a une discrimination par l'argent, comme toutes les écoles privées. Domethënë, po, është shumë e vërtetë që ne nuk mund të prit gjithë fëmijët e Prishtina banorëve, nuk mundna mi prit, mirë po mandej është domethënë një farë diskriminimi domethënë përpara që po bëhen në këtë rast dhe që është edhe krejt shkollat private kanë të njëjtën. Domethënë Zoti Rok në Kosovë, siç e thamë edhe në fillim të këtij emisioni, kemi pasur shkolla tjera private, në gjuhë tjera, por që kryesisht ekziston një bindje që këto shkolla kryesisht hapen për qëllime biznesore. Alors, comme on a dit déjà au début, au Kosovo, il y a plusieurs écoles étrangères, internationales qui existent au Kosovo. Dhe që sistemi arsimor brenda tyre nuk është po aq serioz sa I asaj shtetërore. Et on pense toujours que les personnes qui ouvrent des écoles, c'est plutôt pour des raisons d'argent, faire business. Et la qualité d'enseignement, c'est pas du tout la même qu'au système. Dhe se fëmijët kalojnë lehtësisht nëpër këtë sistem, sepse qëllimi facilement d'une classe à l'autre parce que le but c'est grumëllimi I mjeteve. C'est l'argent, c'est pas. Je pense que c'est là un des avantages du. Unë besoj që nuk është pyetja e parë që I drejtohet kësaj. Kjo është një diçka që diskutohet në familjet tona. Moi, je crois que c'est l'avantage du système français, c'est que les examens, dans le brevet national en 3e et le baccalauréat, c'est pas l'école qui décide. Les enfants vont passer les examens hors de l'école. L'école ne peut strictement rien faire. Nos professeurs ne peuvent rien faire. Pastaj përparësia domethënë që është e shkollës tonë për shembull është që kur nxënësit këta marrin diplomën nuk është që kalojnë në shkollën tonë, është dikush tjetër që I vlerëson. Domethënë aty është edhe ajo që na I bëjmë që nxënësi arrin
kompetencat që janë parapame, ato i arrin me sistemin, me programin që kanë. Même avec beaucoup d'argent. Edhe nëse ke shumë pare, nuk mundesh me ble, thot. C'est un examen d'État. Kalon një farë testi që është shtetëror, edhe aty nuk ka mundësi me bë me kalu let ose me marrë diplomën let. Do thotë, në fundit nxënësit cilët kalojnë për këtë shkollë, do të nënshtrohet testit shtetëror të Kosovës, besoj. Të Kosovës? Po të njërë si diploma, e duhet një farë forme nëse ata kërkojnë që të vazhdojnë shkollimin e tyre. Aussi l'examen d'état du Kosovo, parce que... S'ils sont volontaires. është njësë si për gjitha shkollat tjera. Nëse dëshirojnë, do me thonë, po. Cila është cilësia që ju keni hasur në për shkollat tjera në rajon që ju keni filluar më herët? Thot, a keni vrejtur që nxënësit e ju i përdalin më të mirë në krahasim me shkollat tjera? Est-ce que vous avez fait des sondages? Est-ce que vous avez remarqué si vos élèves sont meilleurs Është que një les pyetje autres cila écoles? kërkon një përgjigje më të shkurtër. Que les écoles internationales? Alors, ce serait une mauvaise chose de dire de ma part des commentaires négatifs sur les autres écoles. Të theja komente negative për shkollat tjera. Ja. Mais je pense que la qualité de l'enseignement dispensé dans les écoles françaises à l'étranger est largement reconnue. Por mund të them të ajo domethënë cilësia e mësimdhënies, mësimdhënies të nxënësit është shumë e njohur, domethënë kjo. Okej, faleminderit shumë. Merci që ishit në pjesë e këtij emisioni. Faleminderit. Ju uroj sukses. Faleminderit shumë. Besoj që do të shihemi edhe në të ardhmen. Shikues nderuar, bashkëbiseduam me zonin fitore Sadiku, drejtoreshe e shkollës franceze, cila do të hapet nga 1 shtatori, si dhe me zotrin Jean-François Leroux, kryetar pra i grupit shkollave franceze në rajon. Ne kthehemi pas edicionit të orës 9 të informacioneve më të reja.